Bravo, Inês! Tudo, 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 não é mais tudo. Bravo, bravo, bravo. Quanto vai pôr, Pôr-te para a técnica. Além de pôr-te para a técnica de Chile. Pá, é que tá. É, ó. Neri punta pedit, neri punta pedit, etsi. Punta pedit. Në këtë moment e mrinë dhe fituesi Albion Imeri nga Kosova i pari që ka prekur finishin në këti aktiviteti, pra gara e tret ajo e atletikës e maratonës është mbyllur nga fituesi i pari Albion Imeri nga Prishtina.
vazhdon konkurimi dhe me pas se pritet edhe vendi dytë që duket se do të jetë Shkodrani Bletar Mesi, por fituesi është Ymeri nga Prishtina. Elvisi! Ka fituar garën e parë Ymeri në sportin e notit, me pas ka fituar dhe ciklizmin. Tashme sa po fitoj edhe maratonin dhe është fituesi i kësaj gare. Pastori dhe Leo. Fjali i Bletar Mesi, fituesi i kategorisë junior. Në kategorinë 750 metër, 90 km, 10 km, 5 km rrok. Një të atukin që e lutër për fituesi i kategorisë junior. Leo Mesi, 20 vjeçari nga Shkodra me banim në Tiranë. Bravo Leo! Bravo, bravo, bravo.